Horoskopi ditor, data 17 maj 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Për të mos humbur asnjë material në Publialb, ju ftojmë duke u abonuar në kanalin tonë YouTube për ta bërë subscribe. Shenja e parë, dashi. Pranojini sfidat në një mënyrë të fortë dhe të logjikshme. Sa më shumë të ekuilibruar të jeni, aq më të lehtë do ta keni të kapërceni problemet e vështira dhe njerëzit kokëfort. Një rival do të përpiqet ju pengoj rrugën me vërejtje trondica. Qëndroni të fokusuar në qëllimin tuaj dhe të merrni gjithçka që dëshironi. Demi. Tradita është shumë e rëndësishme për ju dhe do të keni ndjekje në një praktikë të caktuar që të ndiheni shumë të lidhur me të kaluarën. Do të keni shumë prioritete për të realizuar. Binjakët. Qëndrimet tuaja optimiste të rrejshin mundësi. Disa njerëz thonë se keni fat të mirë, por kjo nuk është e vërtetë. Ju në fakt krijoni shanse për të krijuar para dhe për të gjetur dashurinë, për të gjeneruar më shumë mundësi dhe për të patur një jetë me prosperitet. Gafurdhja. Ndërmarrja e një angazhimi serioz do të jetë një gjë e cila në fakt nuk po e merrni me të lehtë, ndërsa ka njerëz që ngushëllojnë veten me idenë që për çdo marrëveshje mund t'i prishat. Ju nuk i përkisni këti kampi. Keni zotërim. Luani, kushtojeni kujdes të veçantë pamjes, nëse dukeni mirë do të tërhiqni rreth vetes të gjitha mundësitë që ju dëshironi. Kjo gjë do t'ju ndihmojë përgjetjen e një partneri. Virgjëresha, është një kohë e mirë për të rregulluar hapësirat tuaja të shtëpisë dhe të punës. Nuk mund të mendoni qartë kur jeni të rrethuar nga kaosi. Mbështetuni në tre shtylla. Hidhni, dhuroni dhe shisni. Peshorja, trajtojni veten me gjëra fine. Keni një vlerësim të thellë për të bukurën dhe produktet e punuara me materiale cilësore. Kënaqësitë e vogla do t'ju frymëzojnë. Do të jeni të prirur për të ecur shumë. Akrepi, krijimi një shtëpie të këndshme dhe të rehatshme mund të jetë prioriteti juaj. Nëse dëshironi të jeni gjatë gjithkohës jashtë, arsyeja mund të jetë se nuk ju pëlqen shtëpia. Nga dhoma në dhomë do të jetë e lodhshme. Shigjetari, një bisedë stimuluese do t'ju frymëzojë për më shumë argëtim. Jeni të lodhur duke bërë çdo gjë në të njëjtën ditë. Përkushtimi një pjesë të ditës të një aktiviteti të këndshëm si art apo sport do t'i japi një shkëlqim atraktiv. Britsjapi, në vend që të përpiqeni të bëni punën shpejt e shpejt, zvogëloni ritmin dhe merrni kohën që ju duhet. Zvarritja e një projekti të veçantë do t'i lindë më një anë kontributet tuaja. Ujori, mos keni frikë të sfidoni dikë që duket shumë i sigurt. Si fillim kërkesat tuaja do të pastohen dhe pastaj shikimi i akut do të jetë duke këpgullur për të fituar admirimin e miqve tuaj. Ata e kanë diskutuar nëse personi që është në krye do të jetë kompetent sa pretendon. E kanë fjalën për ju. E 12-a zodiakale peshqit, nuk ka rëndësi nëse keni kaluar një ditë të keqe, tregoni të budit të sjellshëm me njerëzit që takoni. Dikush sot që vlerëson qëndrimet tuaja mund t'ju dalë për krah.